që shtëpia të jetë e sigurt dhe e kompletuar, një prej elementeve më të rëndësishme për ta plotësuar atë, janë dyert dhe dritaret të cilat I shtojnë bukurinë dhe sigurinë vendit ku jetojmë. Ndriçimi brenda shtëpisë luan rol të veçantë, kështu që është shumë e rëndësishme xhami I cili përdoret si një nga pjesët kryesore të dritareve për ndriçimin e shtëpisë dhe funksionet tjera. Me të gjitha këto merret kompania M-Technologie, e cila bën projektimin, prodhimin dhe montimin e dyerve, dritareve dhe fasadave kontinuale nga alumini dhe PVC. Kompania M-Technologie merret gjithashtu me përpunimin e xhamit cilësor, prodhimin e kanaleve të ventilimit dhe elementeve fazonike. Kjo kompani funksionimin e saj ka filluar 11 vite më parë dhe deri më tani ka arritur të zgjeroj hapësirat punuese dhe stafin deri në 250 punëtor, duke synuar kështu gjithmonë rritjen e kompanis dhe zgjerimin e stafit për t'i dhënë hapësirë të rinjëve të vendit për t'u profilizuar në punët që ofron kjo kompani. I gjithë procesi I prodhimit bëhet në një hapësirë shumë moderne, të gjerë dhe të përshtatshme për punë. Fabrika me sipërfaqe të mbuluar prej 20.000 metra katror ndodhet në fshatin Leban në një trual prej 30 hektarësh. M-Technologie është antare e kompanisë me renome ndërkombëtare, Mabetex Group, me seli në Lugano të Zvicrës. Teknologjitë moderne të punës së kompanisë M-Technologie I mundësojnë ofrimin e produkteve cilësore dhe të veçanta për tregun global, si kalitjen e xhamit, emajlimin e xhamit, printimin digital në ngjyra të ndryshme ceramike, artin dekorativ të xhamit, përpunimin e gravurave, fazetave, si dhe shpuarjen, gëryrjen dhe lustrimin e tyre në dimensionet të mëdha, ku te kalon standardet e xhamit të zakonshëm. Kompania M-Technologie gjithashtu ka bashkëpunim me shumë shtete të Evropës, në të cilën transporton prodhimet e saj, duke bërë kështu që puna dhe I gjithë aktiviteti I kompanisë M-Technologie të njihet ndërkombëtarisht. Për historikun e kompanisë M-Technologie gjerësisht dhe detajisht na flet drejtori I prodhimit, Driton Firza. Zotri Firza gjithashtu na tregon për sfidat në të cilat ka kaluar kjo kompani, synimet për të ardhmen dhe bashkëpunimet me shtetet evropiane. Ai gjithashtu na flet për funksionimin e kompanisë gjatë kohës pandemike. M-Technologie është themeluar në vitin 2008 si pjesë e Mabetex Grupit, kompani e cila e ka selin në Lugano të Zvicrës. Me synimin që të jetë signifikative në tregun Kosovor, region edhe më lart. M-Technologie është kompani e cila merret me prodhimin e dritareve dhe dyerve prej PVC-s dhe aluminit, si edhe fasadave strukturale dhe gjysmë strukturale, domethënë kombinimi I aluminit me xham. Për objekte arkitektonike të destinimeve të ndryshme. Fillimisht ka fillu me sektorin e aluminit me 7 punëtorë, me një ekip modeste, po me synime të mëdhaja kemi fillu me trajnimin e tyre për punën e cila do të na pritte. Trajnimet kanë qenë në Evropë. Pastaj linjat prodhuese kur janë instalu prej momentit parë kemi qenë të bindur që do të jemi lider në region edhe bazë të asaj ne kemi kontraktuar dhe I kemi bler vijat e prodhimit të më të avancuara në atë moment të cilat kanë prodhuar produkte shumë precize, produkte shumë kualitative, se synimi jonë ka qenë asesori që me qenë motoja jonë kualiteti I lartë, për me qenë konkurent në tregun e bashkësisë evropiane dhe shteteve tjera.
Në vitin 2010 kemi vazhdu me zgjerimin e kapaciteteve sa I përket linjes prodhimit drejtorave dhe dyrëve për PVC-s. Dhe pastoj në vazhdim vitin 2011 me sektorin e gjomit. Në vitin 2000, për 10 vjetorin, në vitin 2018, na e kemi ndërtu edhe një fabrikë të gjomit e cila është fabrika e cila përfshin në veti të gjitha llojet e procesimeve të gjomit deri te kalitja, printimi e forma tjera të gravimeve të ndryshme, procesimit në gjam formave të ndryshme, e cila është si nivel është e nivelit më të lartë. Prej 7 punëtorëve të cilat I ceka në vitin 2008, kemi arrit me I pas diku rreth 220 punëtorë. I kemi, domethënë, diku 5 6 linja të prodhimit të pavarura. Domethënë I kemi 3 linja të prodhimit të gjamit, I kemi 2 linja të PVC-s dhe 2 linja të aluminit të pavarura në prej një tjetrit, për më shumë të përmbush të gjitha kapacitetet prodhuese edhe me qenë konkurent në tregun vendor, po edhe jashtë shtetit. Po fillimisht ata 7 punëtorë kanë qenë në trajnim në Evropë te kompanitë si motra, të cilat janë marrë me prodhime të ngjashme ose të njëjta. E kanë kryer trajnimin në atje, trajnimi ka zgjatë disa muaj dhe kanë ardhur e kanë filluar ajo ka qenë gjeneza por e fillimit të prodhimit në M-Technologie. Pastaj ajo ka vazhdu si shkollë e vazhdueshme, domethënë marrjes punëtorëve të rinj, kryerjes së trajnimit të tyre, futjes në punë. Cikli vazhdon I pakufutur edhe në ditët e sotme. Me instalimin e linjave të reja, kapaciteteve të reja prodhuese, janë kryer edhe trajnimet e stafit, domethënë kryet instalimi I makinerisë, testohet makineria dhe pastaj vazhdon me trajnimin e stafit për punë në ato makineri. Trajnimet zgjatin minimum 2-3 javë deri me muajt tonë, edhe kemi arrit me kriju një staf prej 220 punëtorëve të ndarë në për 4 sektorët e prodhimit. Po ashtu kemi punëtorë të montimit në teren, kemi punëtorë të administratës, kemi zyrën e projektimit, e cila numëron 12 inxhinierë, 7 arkitekta, 5 inxhinierë makinistë, cilët e bojnë atë pjesën e parë të procesimit të një projektit cilin e kemi kontraktu, ata e marrin, domethënë, e detalizojnë, e qesin në prodhim si projekt zbatus, pastaj pason pjesa e prodhimit, vazhdon me montim në teren e kështu me radhë. Është edhe pjesa administrative pa cilën nuk bëhet, do të thonë janë aty të involvuar dhe domnet ekonomista, ko jurista, do të thonë cilët secili e ka atë sektorin e vet me të cilën bëhet mbarvajtja e punëve në kompaninë tonë. Kapacitetet prodhuese janë të koncipuar asisoje që me I dalë balë kërkesave të tregut. PVC-ja, sektori I PVC-s mund të prodhoj deri në 200 dritare në një ndrim, në më thonë në 8 orëshën. Gjithmonë ekziston mundësia dhe më thonë me I shtu ndrimet kur ka nevojë për ma shumë prodhim. Alumini mund të më punu, se alumini është pak ma specifik, alumini mund të më punu do më thonë dhe në 30 metra katror të fasadës, së këta di në ditë. Ndërsa gjami me cilin mburëmi si sektor, se jemi lider në Kosovë dhe region, mund të punoj varsish prej lojeve, deri në 600 metra katror gjam izo paket, në më thonë gjam të e cili izolon deri në 600 metra katror në 8 orëshën e një ndrimit.
gjatë kësaj periudhe, domethënë, na kemi qenë të involvuar në punimin, ndërtimin e llojeve të ndryshme të objekteve. Ose si pjesë e kompanisë AM, se ajo është kompani ndërtuese me të cilat I kemi kryer disa projekte, të cilat kanë ndonjë vull në emrin e kompanisë sonë. Si shembull ta marrim Expo 2017 që në Astana ka qenë objekti më I madh ndërtimor në kohën kur është ndërtuar, më thonë edhe në botë. Expo 2017 që ka qenë objekti i cili rrallë kuj I ndodhë me qenë pjesë ati objekti të madhë të arkitekturës moderne. Aty ka pas, do më thonë, diku deri 85.000 metra katror fasadë, cila është punu, element fasadë është punu këtu, edhe është transportu në Kazakistan, që janë diku rrëth 7.000 kilometra rrugë. Mirë po, është arrit një sukses shumë I madhë, se koha ka qenë shumë e shkurt, për 10 muaj e gjysë është kryë qaj pjesë e jona e fasadës, e cila ka qenë sukses shumë I madhë. Edhe disi mburëmi me te kemi arrit me qenë, dhe më thonë, në librat e arkitekturës botënore të arriturave, me qenë M-Technologie si pjesë, aty me qenë pjesë e kalendarëve botënore të ndërtimit dhe të fasadave. Objektet, llojet objekteve ku kemi qenë të involvun e kanë një diapazon shumë gjon prej objekteve rezidenciale, shtëpijave, ndërtesave të banimit, hoteleve, objekteve administrative, kemi marrë pjesë në punimin e fasadave të aeroporteve, conference halleve, kemi marrë pjesë në sallave të teatrove, të ndryshme, deri po them kjo objekti I ekspozit I cili ka qenë. Hokej, sallave sportive për hokej, për të ndryshme, spitaleve të ndryshme. Tash jemi të involvuar në disa projekte të cilat janë për shembull në Kazakhstan janë dy spitale onkologjiku dhe hematologjiku, kemi spitalin pediatrik në Prishtinë, I cili është afër përfundimit. Jemi në biseda për kontraktime të objekteve të ndryshme. Disa veç jemi I kemi kontraktuar, kështu që për dy vitet e ardhshme na kemi objekte të kontraktuara të cilat shpresojmë që do t'i përfundojmë në afat. Menaxhimi I biznesit të tillë nuk është I lehtë, mirë po të pas parasysh përvojën edhe të pas parasysh që është kriju një staf i cili ka punë të delegune edhe ata se cili e kryjnë atë punën e vetë. Domthonë është realisht kënaqësi me punu me një staf shumica matrice une, edhe ata e kryjnë punën e vetë. Mu me mush me një optimizëm, dëshira aty ne për punë, dëshira aty ne për me ecë për para, për me mësu, për me qenë konkurent me bashkëmoshatorët e tyre në botë kudo. Edhe as pak nuk I alojmë mangut kolegëve tonë në botë. Kualitetet e prodhimeve tona në kanë vendosë në hierarkinë e kompanive si motra, si konkurente të denja për me qenë pjesë çfarë do konkursi në botë sa I përket kësaj pjesë të punës të cilën ne e kryjmë. Kemi qenë dhe do të jemi konkurrent kudo në botë, nuk frikohemi se s'do t'ja dalim edhe sa I përket kapaciteteve prodhuese, po edhe sa I përket stafit projektues menaxherial. Edhe sa I përket kapaciteteve prodhuese për me kry atë punë. Ka ana tjetër sa I përket eksporteve në Shtetet e Bashkuara Evropiane dhe më tej, jemi të kënaqur realisht se prej prodhimeve
ta themi 3 viteve të fundit prej prodhimeve të përgjithshme, prej 50 deri në 70% kanë qenë eksporte. Kemi eksportu në Zvicër, kemi eksportu në Gjermani, e ma pak Belgjikë, Francë e Austri. Po ashtu, do të thonë, punishtet tona me kompaninë AM, Mabetex Groupin, në Kazakistan, Uzbekistan, Turkmenistan, kemi punu edhe në Abu Dhabi, një ose dy projekte, kemi punu në Irak me një Gjerman, i kemi punu disa objekte. Në Shqipëri jemi prezent me objekte cilat e shënojnë Tiranën si kryeqytet. Në Prishtinë jemi po ashtu të fokusuar edhe jemi tu e shty sa të mujmë me marrë objekte sa më tepër që me qenë prezent edhe në Prishtinë, me objekte Prishtinë edhe krejt Kosovën. Kuptohet. Prej fillimit edhe niveli i qarkullimit ka pas rritje të vazhdueshme, e sidomos prej 2016 e teknere kemi rritje të vazhdueshme, përveç viti 2020 i cili është për të gjithë pak a shumë jo i njëjtë me trendin i cili ka vazhduar 3-4 vitet e fundit. Rritja ka qenë mes 20-30% sa i përket qarkullimit, e cila ka qenë rritje shumë e mirë në këtë aspekt. 2020 pakës na ka prish mirë, po prapë qëto mujtë e fundit i kemi fillu me marë vetën edhe po mujtë me mërriqi mes me pas humbjet e mëdhaja, kuptohet, me i amortizu humbjet në nivelin samat vogël të mundshëm. Brenda prodhimtarisë së kompanisë M-Technologie, drejtori i prodhimit na tregon në mënyrë të detajuar për pajisjet me të cilat punohet dhe gjithë procesin e punës, prej fillimit e deri tek arritja e produktit final. Gjendemi në zyrën e projektimit, ku krejt fillon. Tu vinë palët, kontraktuan punët, kolegët, arkitektat, i marrin dhënat, kërkesat e palëve, e krijojnë detyrën projektuese edhe pastaj merren me ta. Punojnë projektin zbatues të asaj kërkese të secilit klient edhe e qesin në prodhim si detyrë projektuese, si detyrë prodhuese. Gjendemi në laboratorin Doracak për testimin e produkteve tona. Këtu bëhet testimi i të gjitha produkteve tona sa janë kualitative. Instrumentet janë të sofistikuara, me precizitet shumë të lartë, rezultatet ruhen për shkak që kontrolla e kualitetit i ka dokumentacionin e siguruar qysh 4 vjetë përpara, po ashtu edhe mostrat të cilat është bëhet testimi ruhen në depon e mostrave, edhe materiali në të shkruar është në depon e materiali të shkruar në arkiv. Këtu bëhet thyrja e kondeve të salduara, me fuqi, fuqin e pistonit e bën thyrjen edhe matet sa është forca e cila është nevojit për me thyrja të kënd, si cili loj i profilit e ka të parat saktune sa duhet me qenë forca për thyrjen e ati këndit. Tani zindemi në sektorin e aluminit, këtu përdhon dyrët e drejtorët prej aluminit edhe fasadat strukturale. Si që përshini, prej atje nga jashtë ose prej depos vjen materiali në landës së parë edhe fillon atje me prerje, vazhdon me qendra përpunuese ku punon të gjitha llojet e procesimeve si vrimat e dorëzës ose kodadiune të tjera për funksionim të dritorës. I kemi 3 qendra përpunuese, kjo edhe kjo këtu, 2 sharra me 2 koka prerje. E kemi po ashtu makinën e cila e bën lidhjen në 4 kondet për një herë të dritorës së aluminit. Pas kryerjes së thurjes së kornizave,
vazhdojmë me procesimin e mekanizmit mbyllës. Këtu bashkohet domethënë korniza e krahut dritorës për shembull me në rastin konkret me kornizën e cila ku vendoset krahu. Edhe vazhdon me vendosjen e listellave që mojnë gjamin. Edhe këto dritoret janë të gatshme për lifrim ose në tregun vendor ose përgatiten në paletat e speciale për transportin në eksport. Momentalisht këto janë për prodhime për një objekt këtu në Kosovë, kështu që këto vetëm deponohen edhe pritet data e montimit. Në këto tavolina punuese, këta punëtorë janë të vendos mekanizmin mbyllës të dritorës, domethënë janë baglamet, është mekanizmi perimetrik i cili e bën mbylljen në të gjitha pikat e nevojshme për rreth kornizës. Gjendemi para sharrës automatike me dy koka, ku fillon i gjithë lënda por vjen në prerje sipas dimensioneve të caktuara, sipas një urdhnese të prodhimit e cila vetëm është instaluar në makinë. Operatori e punon me mand të shtypjes së butonit se cilin prej profileve merr ditë të cilën e ka qit në makinë optimizimi i programit operativ. Makinat janë sofistikune. Lënda e parë është e klasës së parë, domethënë punojmë me profilet shukës. Shuku është sinonim i cilësisë, brand numër 1 në Evropë. Kështu që prodhimet e gatshme dalin skancore pa dalë të mira, domethënë skancore pa dalë të konkurrueshme edhe për tregun, kapacitetet prodhuese, ambienti, kushtet e punës, edhe trajnimi i punëtorëve na sjellin deri te një prodhim i gatshëm i cili është me të vërtetë. Përfundimi i çdo prodhimit vazhdon me sharrat e prerjes së listelave, të cilat e mojnë gjamin. Ktu përfundohet, testohet dritorja apo hapet apo mbyllet mirë, edhe vendoset në karrocën e cila e transporton deri te automjeti Bartz për me çu në terren ose për me çu te paletimi. Për eksport në botën e jashtë. Gjendemi në fabrikën e re të gjamit, e cila është investim i vitit 2017-2018. Momentalisht jemi para makinës së procesimit ose qendrës përpunuese të procesimit të gjamit. Kjo makinë bën gryrjen perimetrike, edhe makinë në vazhdim është edhe shpimi, prezimi i makinës. Kjo makinë është vertikale, përdoret zakonisht për gjamat arkitektonik, ku bëhet gryrja për furt kalitjes, bëhet gryrja për elemente dekoruese, gilindera, ndarjet e ndryshme të zyreve, e tjerë. Si shpërshini, gjamit vegla i shkon rrëth në perimetër edhe e bën gryrjen e tij. Gjami i cili është gryrë e ka cilësinë shumë të lartë. Domethënë preciziteti është 0.2 mm. Gjendemi në dhomën e klimatizuar të printerit ku bëhet printimi në gjam me ngjyrat që kanë bazë qeramikës. Printimi bëhet në sipërfaqen e gjamit, pastaj bëhet thorja me thorsin ultraviolet, edhe në fund duhet me qu në furrën e kalitjes. Printeri punon me dizajne të cilat janë punu dhe janë sjellë në kompjuterin e tij nga operatori i softverit. Është e mundshme me pru dizajne të ndryshme në forma të ndryshme prej autokodit, arçikodit e tjerë, i kthen në program aplikativ cilin suporton makina edhe
mund dizajnet e ndryshme, figurat e ndryshme, fotot e ndryshme, mund të pritohen e gjam. Mund të shihni operatorin e makines I cili e dërgon urdhnesën e prodhim, edhe I rrit ose I zvoglon rezolucionit në bas të dimensionit, janë disa mode me në cilat punën softveri, në njëjtën kohë dhe printeri. E duhet, do më thonë, në bas një rezultati, me shku me testu deri sa të arrijet kulminacioni. Kjo është muri I referencave, këto janë disa prej objekteve me cilat të mburemi të punuara në për botë edhe në Kosovë. Këtu mund të shihni në pjesën e sipërme është Expo 2017, objekti më I madh cilin ne kemi kryer deri tani. Këtu janë diku 85.000 metra katror fasadë strukturale, element fasadë punuar në Kosovë dhe e dërguar në Kazakistan. Këtu kemi pallatin e akullt, pallatin e hokejit. Atje është teatri klasik I operës dhe baletit. Kjo figurë e gjirafes personifikon madhësinë e gjamit cilin na mujmë me e printu dhe me e kalit, që është 2.80 me 4.80, dimenzioni maksimal. Gjendemi para furës kalitjes, Glaston 500 FC, e cila është top furë kalitjes prej prodhusit finlandez Glaston. Ka një produktivitet të lartë, ka një precizitet të lartë, ka një kualitet të lartë. Jemi shumë të kënaqur me performancët e kësaj makine. Procesi I kalitrës qëndron në aspektin e ndryshimit temperaturës, ndryshimit rapid temperaturës. Gjami nxehet në temperaturë deri në 700 gradë Celsius dhe pastaj në pjesën e dytë të furrës kalitjes vazhdon me ftofjen rapide deri në 50 gradë Celsius. Kjo e rrit forcën e gjamit për 5 herë. Domthonë gjami 5 fish më I qëndrueshëm është ndaj ramive të ndryshme. Krejt në fund, zotri Firza ka edhe një mesazh për të gjithë të rinjët e entuziazmuar të punojnë në vendin tonë. Edhe gjatë ekspozeut tim të historikut të kompanisë, keni shumë me vërejtë që edhe pse të lotësuar në Kosovë, edhe pse jemi të punu në Kosovë, kemi pas mundësi me rritë majat kulminante të teknologjisë botënore, kemi pas mundësi me punu objektet cilat janë pjese arkitekturës botënore. Kështu që une ju kësha bo ftes të gjithë trive që mos të tentojnë do mos do me lanë vendin, me lanë Kosovën edhe me shku në Evropë, duke shpresuar që vetëm atje do të gjenë vendin e punit. Ka mundësi edhe këtu me kriju kompani kësisoj si që është e jona. E jona e cila punëson për gjithë të ditë, punëson tri, e cilët e kanë profesionalizmin në egon e tëne, e cilët e kanë shkollimin e kryer, kanë mundësi me I shprej ato afinitetet e tyre për punë profesionale, për trajnime të më të tjeshtme, për shkollim të më të tjeshtme, po ashtu edhe kontributi I të në kome qenë I pakursyshëm, kome qenë pjesë e zhvillimit të vendit tonë. Kështu që I bëj ftesë, rrinin Kosovë se ka vende punës, ka vende punës edhe të ne, po edhe të tjere të cilë mujnë me I thithë kuadrët cilë dalin për çdo vjet të tri. Shikues të emisionit Kosova Prodhon. Ky ishte materiali që kemi përgatitur për këtë javë. Deri në takimin ton të ardhshëm, ju vazhdoni të përkrani prodhimet vendore.